Krishti e bekon natin e vetë, pse ua ka majtë mshehun thelsit e misterëve të mla të urtën vetë meqënve dhe ju ka zbulu të vegjelve. Që ashtu thanë, mas të në fjalve, ashtu na thanë që kini kujdes për krenarin. Krenaria ashtë e kundërta e dashnis, e të besueshmëris, e kujdeset të thallë të mrandshëm. Cilësi çdo gjaje, ashtë vogëlësia, përbon një malleshtije të madhe të Zotit e cila na mbështjell dhe e drejton jetën tonë. Krenaria është forca egoizmit që të bën më mbështet vetëm veti dhe mos me pas besim askund, ndërsa vogëlësia kujton një gjë thelbësore që je nevojtar. Ke nevojë gjithmonë për dorën e dikujt që të drejton, që të mbron, që të çon tek e vërteta, që të çon tek bindja, e ajo është dora e Zotit. Pa te nuk mundesh me bëj asgjë. Me te mundesh me realizu gjithçka. O Zot, na liro prej tundimit të gjithë ulogëve. Amen.